king. Kuyruğa bana te. Kuyruğa doğaya bakayım. Ne diyorsun baksın bu fırat ne olmuştu? Ane. O İsmet. Çabuğu ne? Papayı kumuşlara atas tutturum. Lam ikim bu lam. Evet atı diskoteyi kaykım zhuğu epe. İkat şüphet ikat. Perdişin tutan ata. Hay. Bir mi porat sont hey hay. Çeyti bomra doy. Çeyti boşti. Veç bak o gink selin yok. Bomsada tanı filosum. Prit. Fal bayram. Papa, jakom gjuhe pej balkon, jakom gjuhe po. A, ka posu ymer, as ka posu në aty zvendosi, lëmë bo, kajt lëmë bo. Hajt, dhe ku son të hej? Qa ashtu, hajt. Qa pa thu, King? Qa i të bomër e shtetë, që të farë punë e kja? Po, King, unë e 30 vjetë jem konë në Kosovë, as bëbërejtë se këm shkinë. Kur gjë ish, veç papore. Kishe njeri mirë, me metë na i fjole mirë. Unë e këtu jem dojnë me punua, jem dojnë me punua. Unë jem të punua. Duhet me punu me njerë, doja me punë në halalë. Ka i morë ti, King, flo, polet. Ka i ke morë gjithat polet, hajt, hajt. Hajt ti, që për malu në hëgjë këtu, hajt, ka i morë. Me biznesë dojnë, e këm biznesët ka nësë, me punë, me njerës. Po, po, vëlla. Nuk mere polet së kërti e maj mëngë kështë. Shë. Hajt, hajt, hajt e kemë ngullë, kesh kemë ngullë, moj e men. Po më le. Po më le, hajt e... Pore, mërë, si të kje, pore, këti blen, është të shoku jam. A për të vynaj, pore, ti këhin direkt në tem, a ti qëj pasë të tëre? O, së të më vynë, pore, e ljo. Që i të ujë për pore, shoku jam kalëzën, une qëtash njësna. Ti ati që doja për pushë qëtë nipë.